Presidenti Bajram Begaj mblodhi për të dytën herë brenda pak muajve pasi ka marrë detyrën Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Mbledhja që zgjati rreth 3 orë kishte në fokus një analizë të gjendjes së sigurisë kombëtare, por edhe diskutimi të prioriteteve për 2023-in. Në fjalën e tij, kreu i shtetit tha se viti 2022 ishte sfidues për Shqipërinë si shkak i sulmit kibernetik. Viti që sapo kemi lënë pas ishte i vështirë dhe sfidues edhe për sigurinë tonë kombëtare. Në muajin korrik, ne u përballëm me një nga sulmet më të rënda kibernetike të sponsorizuar nga struktura shtetërore të Republikës Islamike të Iranit. Ne do të bëjmë një analizë të gjendjes së sigurisë kombëtare dhe ajo çka është më e rëndësishme është të diskutojmë prioritetet për vitin e vijim. Të pranishëm në mbledhjen me dyert të mbyllura ishin krerët më të lartë të shtetit, që janë edhe antar të përhershëm të këtij këshilli. Në radhët e opozitës, i vetmi që ishte i pranishëm në mbledhje ishte deputeti demokrat dhe njëkohësisht zëvendës kryetari i Komisionit të Sigurisë, Ferdinand Xhaferaj. Në përfundim të takimit, presidenti Begaj kërkoi që të trajtohet me prioritet procesi i rishikimit dhe hartimit të dokumentave strategjik. Sipas tij, këto dokumenta nuk duhet të jenë thjesht formal, por të mirë buxhetuara në garantimin e sigurisë.